Forca speciale zbarkuan këtë premte në Vlorë, ku pas Elbasanit kanë vijuar operacionin vjesht 2017 për blokimin e mjeteve luksoze dhe aseteve me përjardhje nga aktivitete kriminale. Shtrirja operacionit në gjithë vendin u paralajmërua një ditë më parë nga drejtori i përgjithshëm i policisë Haki Çako. Pas Elbasanit, operacioni ka zbritur në Vlorë, aty ku janë ndaluar dhe sekuestruar njësër automjetesh cilat dyshohet se janë përfituar me pasuri në rrugë të palishme. Të pak të mblut e Vlorës nga burime konfidenciale raportojnë se aksioni do të vjoje dhe nditët në vijim. Policia njoftoj se gjatë aksionit në Vlorë është sekuestruar një automjet, një armëzjarri pistolet, vlera monetare për 6.000 euro dhe aparat celular. Si dhe është arrestuar në flagrancë një shtetas. Sipas policisë, nga kontrollet e befasishme janë shoqëruar po ashtu në ambientet e komisariatit për verifikime më të imtësishme disa automjete, si dhe shtetasit e cilët kanë rezultuar të papajisur me dokumentacionet përkatëse për drejtimin e tyre. Nisur nga këto kontrolle, është arrestuar në flagrancë shtetasi Hydai Hoxha, 26 vjeç, banues në Vlorë, pasi u gjetë në makinë disa gram kanabis, ndërsa nga kontrolli në banesë u gjetë një armë zjarri pistolet, një vlerë monetare për 6.000 euro si dhe disa aparatë ndryshëm celular. Ndërkaq, Vlora është zbrazur nga makinat e bukura që qarkullojnë në ditë zakonshme. Aksioni ka përfshirë veç policisë së Vlorës, forca speciale dhe FNSH-n e Fierit, ndërsa është rrënë në të gjitha akset rrugore të qytetit bregdetar. Aksioni ka nisur që gjatë natës, kur ka pasur kontrole dhe blokime të automjeteve, ndërsa objektiv ka qenë ndalimi personave të shpallur në kërkim.